ka një dialektik për se cilën cilë anë të partijës demokratike. Unë e përsëris shë vendimet e, politike, proceset politike, e, janë më të rëndësishme, janë prevalojnë në bishdo vendim gjykate, por që të bësh procese politike, duhet kesh dispo, disponibilitet në dy anët, duhet kesh gadeshmërin në dy anët, vullnet pozitiv në dy anët, dhe jo nga njëra anë të kesh hile dhe nga anë atë tjetër, përso pozohet regula. Unë nuk po themi këte që ne jemi në anë në regula dhe nga anë atë tjetër, në anë hiles, në hiles, por si po e përndorës si formull. Duhet kesh vullnet të dy anshëm për të gjetur zilet të pranushme, por këtu zilet dhëtë jenë në sintoni jo me një gjë. Jo ma të që ti hli është të quan, sepse a shpesh, vota, vota, vota. dhe të thënë, tundet si këmban vota demokratve të tjere tjere. Eshtë të rëndësishme, shë shenë. rëndësishme, është dhe vota, të melore, sigurisht. Nuk e mohojmë dot. Por, janë të rëndësishme një sërë gjera shtë tjera, po ka sa vota, do të në që përsaktojnë orientimin e partizë demokratike, marrën një saj me botën për ndimore, marrën një saj me shtetë e bashkuartë Amerikës. Janë shumë gjera bashkë të cilat duhen marrë parasysh kur të ndërtohët një proces politik. Pra, ju po thoni, duke qënë se përmëndot faktorin dërkomtar, pra ju po thoni që të qënërit të Sali Berishës në, në kryet të partiz demokratike ju e shifni si penges, pas taj për të rajgjizuar këto? Që të jemi sinqert me ju, unë mendoj që pas të rilë të vitesh, më tërsi kë klasë politike nuk duhet ishte më në drejtimin e vendit. E gjitha? E gjitha. Sali Berishën? Përfshirë gjithë eksponent kryesor politikë. 32 vite janë shumë në jetën e një individi dhe një jetën e një kombi në jetën e një shëqërije. Kemi parasysh që në 32 vite janë ndruar 6 apo 7 president Amerikan, janë ndruar gjithë kryminista dhe elitat e Europës, gjithë ka partit, vjen një kohë limit për këdo. Mirë po Shqipëria ka tira rëthana dhe ka qeverin që ka opoziten që ka nuk ka unë forcë maldore të ndryshoj për te i dëshirës, dhe njëri ju du t'i bej hargjet të logaritë me atë që farë ka në Tryezë. Tryezë është kjo, kjo është opozita që kemi, kjo është qeveria që kemi. Në këta aspekt, uh, atëherë, lindë të tyra që të të opozit që ke, uh, ta përdorësh maksimalisht kunder qeverisë, tjetë sa me bashkuar, tjetë në gjenjet proloj alternativa binë se për shëqërinë dhe kandidat që ta mundin e diranë.